Votimi i shqiptarëve që ndodhe jashtë vendit mbetet një ndër prioritetet e majorancës. Për ministrin Pandeli Majko do të duhet një ndryshim i madh se parashikimet që bëhen në kodin zgjedhor. Votimi i shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit mbetet një ndër prioritetet e majorancës. Synohet që Komisioni i Reformës Zgjedhore të ndërmarrë hapa konkret për të sanksionuar në ligj pjesëmarrjen e emigrantëve në votim. Por për ministrin Pandeli Majko do duhet një ndryshim më i madh se parashikimet që mund të bëjnë në kodin zgjedhor. Ajo që un kam frikë është se ne duhet prekim në kushtetutën për këtë çështje, pasi një nga sistemet apo një nga modelet e përshtatshme që do të garantojë pjesëmarrjen permanente të diasporës, do të kërkojë ndryshimin e formulës të zgjedhjes deputetëve në parlamentin shqiptar. Për fat të keq ne jemi treguar shumë detajist për sa i përket ndryshimeve të kushtetutës në vitin 2009 mos gaboj, të cilat e fokusuan për arsye të mosbesimit të palëve çdo detaj thuajse të sistemit zgjedhor në kushtetutë. Ne jemi shumë afër faktit që sasia do kthehet në cilësi. Dhe unë jam shumë optimist në këtë drejtim. Pikërisht për këtë arsye, në ligjin e fondit zhvillimit, ne kemi vënë që ky fond do të ndihmojë krijimin e dhomës biznesit diasporës, sepse ata duhet të kenë gjithë njerëzit që kemi ne jashtë, duhet din adresarin, ku do të rokasin dyert e qytetit shqiptar. Thjesht do vinë këtu të flasim hapur. Ka shumë njerëz të cilët janë jashtë dhe ndihen shqiptar. Kur vinë në Shqipëri, ndihen tuaj. Për majorancën, rëndësi ka dhe përfshirë emigrantëve në zhvillimin ekonomik të vendit. Për këtë Majko, thekson nevojën për krijimin e kushteve për këtë që kërkon të investojë në Shqipëri. Nëntorin e këtij viti pritet zhvillohet samiti i diasporës, ku do të prezantohet një plan konkret veprimi për të forcuar lidhjet e shtetit me shqiptarët që jetojnë në vende të tjera të botës. Ministri për diasporën, Majko, tha gjithashtu se duke nisur nga data 1 janar vitit arshëm, qarkullimi i njerëzve dhe mallave midis dy shteteve, Kosovës dhe Shqipërisë, do të jetë lirë, duke hequr kështu të gjitha barrierat doganore.